Policia njoftoi se ka identifikuar autorët e plagosjes së biznesmenit libanez Fadim Mitri, por ngjarjen e ndodhur në kryqëzimin e Laknasit në Pranga ka përfunduar Skënder Kraja, 26 vjeçar, përsa policia dyshon se sulmi ndaj supermarketit lidhet me një pronë në gjirin e Lalzit. Nga ana tjetër, por rrotullimin e biznesmenit janë shpallur në kërkim edhe dy persona të tjerë. Fadim Mitri i tha hetuesve se tre persona, mes tyre edhe Kraja, cilën e identifikoi në përballje, e dhunuan dhe i kërkuan të ndërpriste punimet e kompleksit turistik në gjirin e Lalzit dhe të largohej nga Shqipëria. Mitri ndodhet në Shqipëri prej vitit 2008, ndërsa pritet të ndërtojë një kompleks turistik me vlerë 200 milionë euro në gjirin e Lalzit.